formën Kosovës. Do dy ditë të para, ose këtë kohën e 24 orëshit parë, 28 orëshit parë, mund të ndodhë, urejt mos ndodhë, por janë të pritshme reagimet e qytetarëve serbë dhe strukturave caktuara me qëllim të hakmarrjes shumë herë autobusat tanë që kanë çakulluar me autor andej. Çfarë çështje kanë ndodhur në Kosovë, ata janë hakmarrë ose huliganit në formën e huliganizmit ose besa dhe grupeve të organizuara mirë për të hakmarrur në kuptimin e damtimit pronave, mendohet në autobusë, në automjete, damtimit edhe njerëzve në kuptimin e cenimit edhe rrezikimit të atyre vetë, qytetarëve të cilët frekventojnë, ose atyre që janë qytetarë me punë përkohshme në territorin e Serbisë, në formën apo në cilësinë e zanateve dhe vendarive tjera që ka plot shqiptarë tonë të cilët historikisht punojnë dhe jetojnë në Serbi. Tek pjesa e rrezikut të hakmarrjes, profesor, çka duhet të kemë parasysh institucionet e Kosovës, respektivisht ato të sigurisë në këtë drejtim? Institucionet e Kosovës, sidomos ato të sigurisë, nuk mund të bëjnë asgjë praktike në territorin e Serbisë, përveç... Po flas për territorin tonë. Për territorin tonë, natyrisht që shtojnë gatishmërinë dhe vigjilencën për të penguar çfarë do qoftë tentimi eventual të organizuar të hakmarrjes në territorin e Republikës Kosovës, sepse grupet huligane dhe grupet ultranacionaliste mund të bëjnë një përpjekje të hakmarrjes në zonën në brezin kufitar. Prandaj në këtë kontekst duhet një vigjilencë më shtuar, pra një mobilizim dhe një shtim i nivelit të gatishmërisë dhe sigurisë që thashë ja të pengohen eventualisht nëse tentohet dikush të hakmirët në formë të grupeve të organizuara, huliganive, kriminaleve, apo dhe të tjereve. Kurse në teritorin e Serbis, Republika Kosovë nuk mund bënë asgjë përveç që informatëve dhe përlemrimeve për qytetarët tonë që janë atje dhe ata që mund vinë në ndërkohë tranzit, të kenë kujdes të shtuar. Bilet mos vinë fare ata që... Mos kalojnë fare në për Serbi. Bilet s'paku 3 ditë e para, tani se ai mlefi, entuziasmi, ajo histeria serbe është shprehur dhe dëshmuar deri tani në hakmarrjen thash atyre personave të cilët mund të mos kenë edhe informat çka kanë ndodhur fare. S'ka shumë kuptimi me rastin. Po, mos mund ta di po e qartë edhe edhe rastin. Unë mendoj që duhet veprohet që të apelohet vazhdueshëm. Sepse ka qytetarë të cilët edhe nuk i përcjellin media, nuk i përcjellin rrjetet sociale, gurbeqarë tanë të cilët janë... Ata që gjindën rrugës për të ardhur në Kosovë, mund mos e kanë parë. Vape madhe, të cilat mund mos kenë informacione të bollshme, prandaj me përsëri shumë herë nuk është kurrë e keqe, por është diçka e mirë sepse mjafton të pengohet vetëm një person i cili mund të rrezikohet ose sukses të pengohet.